Të nderuar shiques, rikthehemi pas blokut publicitar. Gjithçka është gati. Na mbetet vetëm ta servojmë. Ndërkohë, derisa zgjatet bloku publicitar, i preva do tranguj. Do me thonë, e marim një pjatë. Të japim pak koloritë. Domatën që e preva para prakisht, e zbukurojmë. Kjo është gati. Edhe këtë të ndalim krejt. Sosi është gati. Çka bëjmë fillimisht? Fillimisht i marim bukët. I marim sopsat e biftekut. Ja si duket. Me qëllim e kam lënë, nuk duhet piqet deri në fund. Nëse doni mund edhe pak edhe një 2-3 minuta, atër piqet deri në fund. Sos, cilat pa tjetër duhet dalojnë, tjenë pak më të mdaja prej lukve thjeshta. E marim sosin. Disa restorane elite të Evropës, kësa i ashtojnë edhe vesën sy, ka një vesën sy, unë nuk do të komplikoj ma shumë. Këtë këndej, nanën për erë, temperatura e nxeftë këtu, me njëherë vyshke në, këtu në mëngjesi kam bledhë. Marim pak
kjo është e tëra, do me thonë. Sot pregaditëm një biftek Chateaubriand, cilësia është sasia. Mund ngjehet, do me thonë të hajë njeriu. Bifteku si mishi më kualitativ, më i miri. Do me thonë vetëm kjo shumë kalori për ato që kanë harxhuar energji, sidoqoftë. Një specialitet brilliant. Provojnë, nuk është e thanët, pa tjetër në këtë sasi të avoni për një person, mund të edhe me një copë, mishta kalon, është dikundi 160-170 gram një copë. Sasi e nevojshme për asi, unë deshat anën tjetër, të me thonë Chateaubriandit, të spjegoj. Mbetet, ju përshëndesit, ju dëshiroj oriks të mirë, shihemi në ditët në vijim, miro pafshim.